from him. Procuraria, gjykim specifikisht ka dhënë një vendim të saj, sepse ne u drejtuam administrativisht pikërisht SPAK-ut dhe pikërisht ankimi i vendimit të SPAK-ut shkoi në shkallë të parë dhe sot është në apel. Seanca u zhvillua mbipas një debati, ata nuk pranojnë në mënyrë absolute. Prokuroria e SPAK-u konceptojnë që zoti Berisha trajtohet në ligjit të dënuarve ose të paraburgosurve dhe stacionin e tenderit dhe zbatimin e tenderit kalon vlerën e 200 milion eurove. Si nga Çekapi, ashtu edhe nga Stelizimi, nga gjithë qytetarët, ekspertët, punojësit, është dëshmuar që kanë qenë koncesione jo vetëm të panevojshme. Prokuroria gjykim specifikisht ka dhënë një vendim të saj, sepse ne u drejtuam administrativisht pikërisht SPAK-ut dhe pikërisht ankimi i vendimit të SPAK-ut shkoi në shkallë të parë dhe sot është në apel. Seanca u zhvillua mbipas një debati, ata nuk pranojnë në mënyrë absolute. Prokuroria e SPAK-u konceptojnë që zoti Berisha trajtohet në ligjit të dënuarve ose të paraburgosurve dhe stacionin e tenderit dhe zbatimin e tenderit kalon vlerën e 200 milion eurove. Si nga Çekapi, ashtu edhe nga Stelizimi, nga gjithë qytetarët, ekspertët, punojësit, është dëshmuar që kanë qenë koncesione jo vetëm të panevojshme, sepse